jam duke përmend një video me qenë se rrëth sojna gjithë shka ka përfundu si është mas mirëti dhe tash prej gjithë ati depresioni si femen e guzimshme ka rrit të regullat këtë qështje, të vazhdo jetën dhe të merët me një biznis me një renomin ndërkomtare biznisi mjaft profitabil prej gjithë asojna që ka uflit e që ka ka mujtë me ndullë, në kemi në shëqëri. Si familjar kështë dashë që kjo qashtje me mbyllë? Si familjar këshëm posë dëshirë që mos të përmendet, mos në të kthehen në akuza personale, se e fundit ato janë lojra tyneve, që nuk kemë nevoj nesër kur dalim prej kësaj shpis, që t'jesin mitësisht, të vazhdojnë mitësin, edhe mos në të kthehet në ne frym urejtje, apo në frym që një në frymë gjelozije dhe që të flitet për këto sene që ka s'javlin.